Europës, por më lejoni të them që forca e Bashkimit Evropian qëndron në aftësinë e vet për të tërhequr dhe për të frymëzuar vende të tjera. Për këtë arsye, zgjerimi mbetet një nga mjetet më të fuqishme të Europës për të promovuar demokracinë, stabilitetin dhe begatinë në të gjithë kontinentin ton. Duke mbështetur Shqipërinë dhe vendet e tjera kandidate në rrugtimin e tyre drejt anëtarësimit, Europa po investon në një të ardhme më të sigurt dhe më të bashkuar për të gjithë kontinentin ton. Nuk është rastësi që procesi i zgjerimit fillon dhe mbyllet me garantimin e aspekteve themelore të demokracisë së Shqipërisë si shteti së drejtës, qeverisja e mirë, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. As nuk është rastësi që në terminologjinë e anëtarësimit të BE-s këto vlera quhen themeloret. Këto pra janë kapitujt negociues që u hapën të parët, por që do të mbyllen të fundit. Forcimi i shtetit të së drejtës në Shqipëri është investimi më i sigurt për stabilitetin dhe prosperitetin e vendit dhe të rajonet në tërësi. Jam thellësisht i bindur se fuqia shndërruese, transformuese e projektit evropian ka kapacitetin për të arritur këtë qëllim dhe duhet të theksoj karakterin e bazuar tek merita të procesit të intarësimit. Ne kemi një metodologji të qartë dhe nuk mund të ketë rrugë të shkurtra drejt anëtarësimit as shmangje të kritereve. Dhe një pjesë e rëndësishme e punës sime këtu në Shqipëri si ambasador i BE-s është që të sigurohem që vendi mbetet i fokusuar në përmbushjen e të gjitha standardeve të kërkuara nga BE-ja për të bërë pjesë e grupit ton, pra një objektiv që Shqipëria ka marrë përsipër për të arritur me vendosmëri dhe angazhim dhe brenda një afati shumë ambicioz. Megjithatë, sfida nuk është vetëm ruajtja e një ritmi të qëndrueshëm në miratimin e reformave të nevojshme, por edhe të garantosh cilësinë, zbatimin e dur dhe qëndrueshmërinë e këtyre reformave. Dhe për këtë, ato duhet të vinë si rezultati një procesi transparent dhe gjithëpërfshirës. Siç e kam thënë shumë herë, zgjerimi është një projekt i të gjithë shoqërisë dhe të gjithë, qeveria, opozita, shoqëria civile, komuniteti i biznesit dhe qytetarët e thjeshtë kanë rolin e tyre për të luajtur. Për të rritur ndërgjegjësimin, ne duhet të komunikojmë në mënyrë proaktive me qytetarët që ata të kuptojnë se pse nevojiten këto reforma, si do të përmirësojnë ato funksionimin e institucioneve dhe në fund të fundit si do të përfitojnë ata në përditshmërinë e tyre, si do të përmirësohet pra jeta e tyre. Dhe kjo do të bëjë të mundur që ata të kërkojnë llogari nga autoritetet e tyre